a do të ketë luft në Kosovë? Thuaj se të gjithë po e bëjnë këtë pytje. Dhe nuk është e pa vend. Realisht, të gjitha paralajmërimet pëndodhin. Ka qenë së fundmi edhe prezidenti Ukrajinës Zelenski, i cili ka paralajmëruar përëndimin se Balkanit do tjetë një betej e re e Rusis. Si pas tyre, Rusia po investon në këtë gjë, që pas lindjes së mesme, së konfliktin lindjes e mesme, do të jetë edhe Ballkani si cak i tyre. Po më që bushin i propa me, janë këfuri që janë vendosur mbi uren e ibrit, pra mbi uren kërësore. Të gjithë mbaj me ndë fillën vitet e 2000-a, ku këfuri ishte stacionuar aty për disa vite. Mirë po, ata ishin larguar dhe për mbi 10 vjetë, nuk kanë qëndruar të, të stacionuar në këtë formë, me autoblinda, pra me mjetet të rënda dhe të armatosur bi urën kërësore që ndonë lumin i pra që ndonë dy mitrovicat. A është kjo një sinjal? Basë edhe po. Kjo vje, pas një reagimi të kreministit të Kosovës Albin Kurti, ku paralajmëron të një regrupim dhe një skenar për sulmet të tjera ndaj Kosovës. Albin Kurti përmendi edhe artillerinë e rëndë që Serbia ka të vendosur në kufirën me Kosovën. Besoj, nuk e keni ditur dhe një tash, Serbia ka vendosur sistemin antiraketor, pra këndër aerorin në kufirën me Kosovën. Kërëministri Albin Kurti kërkoj nga përëndimi që të reagoj ndaj Serbis dhe të bëj, bëj për gjets për agresionin që kishtë ndaj Kosovës, pra të dënoj dhe ta bëj për për grupin terrorist dhe që të ndimoj që aj grup të silët në Kosovë për të përbalur me drejtsin. Si pas kërëminisit Kurti, kjo qasje që Serbia ende nuk e ka marrë qmimin për këtë që e bërin dhe Kosovës, po mundësën që në rashk të trajnohen qindra persona që janë pjesë e këti grupi që s'kan skenare kundër Kosovës. Si pas kërëministrit, skenaret për sulme ndaj Kosovës po vazhdojnë dhe atë në rashk, ku po vazhdojnë edhe të trajnohen qindra persona që janë pjesë e politikave të Serbis kunder Kosovës. Si pas kriministit, Rusia dhe Serbia e kanë në plan që dhe Kosovës të kryojnë sulme dhe të agravoj situata në tensione a i ka thënë se për këtë duhet edhe reagimi i fort i përëndimit. Për këtë, ose si një mesaj, qëndroj edhe shefi Natos, Stoltenberg, ku takua me Kryeministrin Albin Kurti dhe përqoj një mesaj se Kosova është zonë e mbrojtur nga NATO. Faktikisht, ashtu edhe është, vija e parë pra kufirit Kosovë-Sërbi, kontrolohet nga këfori dhe në veri kontrolohet kryesisht nga këfori Amerikan. Kjo ka qenë derivon si një garancë, mirë po vendosja e kunder në kufirin e Sërbis, ngrej shumë pikpytje për qëfar për përgaditën Sërbia, nga kush do të mbrohet me këto kunder ajror. Ne edhim që Kosova nuk ka raketa helës ose diçkat të tilë, për ta pasur edhe një logik vendosja kundër ajrorve. Ne e dim që Kosova, pra, si që thot, edhe NATO, është zonë që mbrot nga këfori, pra, që ka mandat nga NATO-ja. Ne kemi shumë pytje. Po shtrojnë pytje nga opozita, po shtrojnë pytje edhe nga misht në por paralemrimet që nese nga Ukrajina, pra, Volodomir Zelenski, për një luft në Balkan, basë duhet me erën seriosisht. Për shkak se situatën i njëjt e njëjtë e kishtë ke Zelenski, ku nuk e besën të se do të vijë një situatë që do të asulmojë Rusia. Pas kësoj deklarate të Zelenskit, kanë reaguar edhe miqë të Kosovës, dhe ka qenë edhe një deputete Britanike që ka kërkuar të merën shumë serëzisht këto paralajmërime dhe përëndimi të bëj hapat e nevojshumë për të ambrojtur Kosovë. Pra, si që dimë, Kosova është përbolur me një solën terrorist para rrëdhë dy muajsh, por që për fatë të mirë dështoj. Mirë po, si pas raportimet medjav, por edhe si pas politikanëve të Kosovës, gjithësisht edhe krymënist Talbin Kurti, kjo është e vetëm një pies e mozaikut që Serbia kështë e planifikuar të bëj në këto kohë ku këndër Kosovës. Ndërko, në Sërbi është klim zxedhjesh. Në djetëtorë, Vucic ka shpallur zxedhjet dhe do të përbalet për tarim ruajtor për shtetin e ti. Të gjithë njënësit e politikës rajonale po thonë se fitorja Vucicit është një konfirmim dhe kërsnemi e ri për qasjen e Sërbis në ndaj Kosovës.